Ne do të vazhdojmë ta ndjekim të gjithë ceremoninë, të gjithë procesin, ashtu siç e kemi ndjekur gjatë paradites atë që ka ndodhur në kishën e Westminster Abbey ku mbreti Charles III ka marrë kurorën. Do të vazhdojmë ta ndjekim të gjithë ceremoninë deri në përfundim të fjalimit të mbretit Charles, por do të kemi tani në një lidhje të drejtë për drejtë nga New Yorku kryetarin e shoqatës Albanian Roots dhe një njohës dhe person të afërt me oborin mbretëror të Shqipërisë. Do të kemi zotin Marko Kepi, i cili e njeh nga afër edhe mënyrën se si funksionojnë oboret mbretërore, qoftë ai i Shqipërisë, po qoftë i Britanisë. Madje zoti Kepi, faleminderit që jeni në këtë intervistë drejt për drejtë dhe shumë kënaqësi që jemi së bashku në këtë komunikim. Faleminderit gjithashtu. Në këtë moment ka dalë mbreti Charles së bashku me Kamilën, me mbretëreshën Kamila në balkon dhe do t'u drejtohet qytetarëve të tij me një fjalim, do ta ndjekim edhe këtë fjalim, por cilat janë disa nga sfidat zoti Kepi, me cilat sfidat e para me cilat do të përballet mbreti i sapo kurorëzuar i mbretërisë bashkuar. Disa sfidat janë shtete si Kanadaja dhe Australia që kanë shprehur përpara se të vdiste mbretëresha Elizabeth që mbas vdekjes së saj ato do largohen nga mbretëria e bashkuar. Pra ky do të jetë sfida shumë mëdha sepse ato janë dy në shtetet më të mëdha që janë pjesë të Britanisë madhe pothuajse të monarkisë angleze dhe do shohim a do arrin të mbajnë pra brenda mbretërisë apo do bëhen shtetet pa varra pra pa mbret. E keni ndjekur ceremoninë e sotme, si është dukur ceremonia e sotme? Një ceremoni që është pritur shumë gjatë nga qytetarët britanik, por është një ceremoni që është ndodhur shumë rrallë edhe kishte shumë vite pa ndodhur një ceremoni e tillë. Gati 70 vite pa u kurorëzuar një mbret, që pas kurorëzimit të mbretëreshës Elizabeth. Ka detaje shumë interesante, është një protokoll që nuk ka ndryshuar prej shekujsh ai kurorëzimit të mbretit. Po, kjo tregon traditën e një shteti. Për mendimin tim, mbretëria është një simbol që i lartëson vlerat e një kombit, krijon stabilitet, i mban traditat dhe mban historinë të gjallë. Pra, megjithëse koha ndryshojnë, ato traditat i mban njësoj, nuk ndryshojnë traditat, i mban një jetën protokollët, një jetën sistem të qeverisë së tyre, dhe prandaj besoj se ky stabilitet i kanë bajtur këto kaq fuqishëm dhe kanë kontrolluar shumë shtetet botës. Cilat ishin disa nga detajet që janë po themi detaje të rëndësishme për një monarki, por që ju bën përshtypje në të gjithë procesionin dhe në të gjithë ceremoninë që u mbajt gjatë ditës së sotme për kurorëzimin e mbretit të ri? Më falni, nuk e dëgjova mirë. Edhe një herë, cilat ishin disa nga detajet e rëndësishme të ceremonisë, disa nga detajet që u bën ju përshtypje në protokollin shumë strikt të mbretërisë për kurorëzimin e mbretit të ri? Janë shumë detaje, është një protokoll që është i përcaktuar, i paracaktuar, por ka detaje interesante gjatë gjithë procesionit kurorëzimit të mbretit të ri. Mbretit të ri. Po gjitha detajet nga uniforma që nga fëmijët e vegjël që i veshin në uniforma ushtarake deri tek lista e të ftuarve, pra është listën ku e bën këto ftojnë njerëz nga krerët shtetinve. Disa që janë ndoshta më të rëndësishëm se disa tjerë nuk ftohen sepse shkojnë sipas protokollit këtyre si kanë pas me vite me radhë kush ulet në rreshtin e parë, në rreshtin e dytë etj etj. Pra këto janë detaje që këto i kanë sipas zakoneve, siç kemi ne shqiptarët që Zoti shpisë është kryet vendet dhe mikun e vend më afër etj etj dhe këto kanë ato traditat e veta. Pra edhe nëse Amerika mund të jetë një nga shtetet më të fuqishme, nuk e ka ndoshta rreshtin e parë ku vend ato kolonitë këtyre. Shumë qytetarë ishin sot në rrugët e Londrës për të festuar për kurorëzimin e mbretit të ri. Në fillim, kur mbreti Charles III u shpall mbret dhe më pas do të kurorëzohej, ka patur, po themi, populariteti i tij nuk ka qenë i njëjtë me popularitetin e nënës së tij, mbretëreshës Elizabeth. Po duket se mbreti Charles ka arritur që të fitojë popularitet gjatë kësaj kohe dhe qytetarët të dalin në rrugë dhe të festojnë për kurorëzimin e tij. Mendoni që mbreti Charles do të mund të rikuperoj një imazhin e tij dhe të bëhet po aq i dashur për qytetarët e Mbretërisë Bashkuar sa nëna e tij? Mendoj se do të ketë dështirë sepse koha ka ndryshuar, kur nëna e tij u bë mbretëresh ishte kohë tjetër, ai ishte si një superstar. Dhe tashmë mbreti Charles është një moshë shumë të vjetër siç ishte nëna e tij kur u bë mbretëresh. Dhe me kohën që jemi sot me teknologjinë, ka zhvilluar shumë
populli ka zhvilluar shumë qytetarët e Londërsit të Skocisë, shumë prej tyre nuk e dojnë më anë mbretërinë, do të jetë veç nga mbretëria e bashkuar, pra do ke shumë sfida që ky të jetë sa më trendy, sa më i përafërt me komunitetin e tij, me popullin e tij, pra do shohim dhe a do i arrijnë të jetë aq i mirë sa ishte nana e tij për mbretërinë e bashkuar. Dhe nga ana tjetër kemi edhe princin që pret të bëhet mbret dhe pret momentin kur ai do të marrë kurorën që duket sikur ka një popularitet më të lartë se sa babai i tij mbret dhe qytetarët janë më shumë të lidhur me të. Mos vall edhe fakti që mbretëresha ndonjëherë është gjatë dhe në momentin kur mori fronin ishte e re, pra qytetarët britanik duan një mbret të ri në moshë, duan një mbret që të ketë edhe sens humorit, jetë edhe protagonist dhe mbreti Charles i III nuk i plotëson këto kritere për të qenë, po themi, një mbret cool. Po, edhe këtu në Amerikë kërën bërë disa sondaje, kjo për flite, pra, thotim pse nuk i alëshon rallën djallit ti, sepse nana ti mbretëresha jetoj një jetë shumë gjatë dhe kaluan shumë dekada, shumë ndryshoi shumë globi gjatë mbretërisë së saj, dhe këti si pothuajse i ka kalu koha e tij. Dhe flisin shumë për djalin e tij se është më i dashur nga publiku, është më i afërt me kohën, është i përshtatet më shumë kësaj gjeneratë që jemi sot, dhe prandaj besoj që ka popularitetin më të madh se babai i tij. Por gjithsesi edhe edhe princi që do të marrë kurorën, pra princi trashëgimtar i kurorës që ka gjithashtu funksione në mbretëri, nuk është, do themi, nuk është një titull vetëm honorifik, por edhe ai ka funksione për të përgatitur që do të bëhet mbret. Si e shihni rolin e tij në të gjithë monarkinë? Për rolin e tij më i rëndësishëm dhe më është të mbajë stabilitetin, të mbajnë mbretërinë gjallë. Si shte, nuk është thjesht një rol simbolik, se çdo ligj që votohet nga parlamenti i Britanisë nuk mund bëhet ligj pa firmën e tij. Pra, në fund, ky e ka pohin ose johin për ligjet. Dhe sfidat e tij më të mëdha do të jenë, a do mund të mbajnë shtetet që janë pjesë të mbretërisë të Anglisë, prap brenda mbretërisë, apo do ikun siç ikin disa shtete vitin e kaluar. Ishin dy shtete duke të në ishujt Karibe që u bën në shtet pavarë, pra ikin nga monarkia, siç e thash, Kanadaja dhe Australia që janë dy shtete më të mëdha që janë pjesë e kësaj mbretërie, aty do të kemi dy sfida më të mëdha, këtu do shohim a do arrin ti mbushin mendjen që të arrin prapë pjesë e mbretërisë, që ti shohë benefitet që të jenë pjesë të kësaj mbretërie. Një jetë gjatë duke pritur e Charlesit III duke pritur që të marrë kurorën, ka qenë e mbushur edhe me skandale, e mbushur edhe me ngjarje të bujshme, si ngjarja me princeshën Diana, por gjithashtu kritika më e madhe që i bëhet Charlesit III është që ai nuk mundi të mbante të bashkuar familjen e tij dhe si do të mundet që të mbajë të bashkuar mbretërinë, si do të mundet që ato gjëra që nuk i sheshoi dot me dy djemtë e tij, ti sheshoi me të gjitha shtetet që janë pjesë e kurorës. Po, ka pasur edhe disa incidente para ceremonisë ku anglez kanë shpallur jo pëlqimin e tij të mbret, kanë dalur në për disa vende ku ky ka qenë dhe i kanë thirrur me slogane që nuk jemi mbreti jon, kanë bërë disa gjeste rreth pallatit mbretëror që tregoshin se nuk janë pro mbretërisë tij. Pra çdo lider ka pozitive dhe negative, çdo lider ka njerëz që e duan dhe nuk e duan dhe do shohim si do t'i arrijnë sfidat. Mendoni që e ka edhe mbështetjen e publikut, po e ka edhe aftësinë drejtuese dhe kapacitetin mbreti Charles që të mund ti bëj ball këtyre sfidave me të cilat ai do të duhet të përballet nga nesër. Tash nga mbështetja e popullit nuk e di ta them të saktë se sa do të kenë krahasim sidomos me nënën e tij, por nga provoja, nga eksperjenca, me siguri kur je djali i një mbretëreshe që mbretëroi për 70 vite e ke atë zotësi se i rrit me atë leadership, i rrit duke parë vendimet që ka bërë ajo, i rrit duke kanë pjesë aty në mbledhje, pjesë aty në vendu ku janë bërë momentet më të rëndësishme pra për mbretërinë, kështu që besoj se këto rriten gjatë gjithë kohës tyre, nuk është një person normal që ka ëndrat e tyre, jo do bëhem futbollist, jo do bëhem këngëtar, to rriten me ato shkolla, si të bëhen leadershipa, si të bëhen oheqës, si të ozojnë më mirë, si të bëhen ligjet, si të dojnë popull më shumë, për
tragjedia e tij që është stërvitur për këtë punë. Po, a ka kohë mbreti Richard të krijojë një imazh të vetin siç e krijoi mbretëresha, se mbretëresha Elizabeth krijoi një imazh të vetin krejt tjetër nga nga paraardhësit e tjerë, nga monarkët e tjerë. A ka kohë mbreti Charles në këtë moshë që është tani që të krijojë një imazh të vetin si një mbret i ri dhe të krijojë, po themi atë atë mënyrën e vet të zgjidhjes së problemeve, mënyrën e vet të diskutimit të çështjeve, mënyrën e vet të leadershipit, të krijojë një leadership të vetin, apo do të ndikohet shumë nga ajo, ma pasi për një kohë gjatë ka patur shembullin e mbretëreshës Elizabeth dhe nuk mund të shkuputet dot aq lehtë nga shembulli i saj. Po ko ka dhe çdo herë do të krahasohet me nënën e tij, pra nëse ky i bën gjithat mirat prap do krahasohet me nënën e tij. Dhe nuk do duket sikur po mbretëron më mirë se ëma. Pra kjo do të jetë një nga sfidat e tij, do të jetë gjithmonë në hijen e nënës tij, sepse ajo ishte një ikon për gjithë globin. Dhe shumë vështirë me kohën që ka të lulëzojë më shumë se çka lulëzuar ajo ose të duket se po bën gjërat më mirë. Por kohën e ka, do shohim tash me sfidat e para. Se si do gjykohet me sfidat që do marrin ky si mbret i Anglisë. Edhe një pyetje të fundit zoti Kepi, si e kanë pritur në Shtetet e Bashkuara kurorëzimin e mbretit të ri? Është ndjekur me interes nga qytetarët, nga amerikanët kurorëzimin e mbretit të ri të Britanisë Madhe? Jo shumë, siç e dini historinë ne kemi kundër Anglisë, po e kanë nxjerrë nëpër lajme, po jo se është një lajm kryesor këtu nëpër media. Dhe thjesht një ndër lajmet brenda lajmeve. E qartë. Ju falenderoj shumë për bisedën dhe për mendimet që ndatë me ne, zoti Kepi. Ju uroj ditë të mbarë. Faleminderit dhe shpresoj që ne në Shqipëri një ditë të kemi një mbretëri që ta stabilizojnë sa më shumë Shqipërinë me gjithë atrojtë e saj. Faleminderit shumë.